Sigurisht, me Tukulukat, po çka ka ndodhë me Sofijen dhe me Salijin, unë absolutisht idenë nuk e kam, por, nën duartrokitjet e juaja, i ftoj Tukulukat! Shtirë, shtirë. E moj shpija jeme. Shumë të kom desht. Edhe ti më ke desht mu. Menxi t'kom maru. Me qito dur. Me një rrogë të vogël. Ama më fal pash Zotin. Do me të lon pak vetë. Veç besën po ta jap, apet kam m'u kthy, s'kam me të lon kurrë vet. Gurbeti qeto e kesh. I kesh edhe ka pak pare, po nashtë. O, Zot, o Zot. Ku, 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 ma ma keq. Qa kum hjek dhe të kum ble Sa shumë të kum këshyrë Filma vizatimor, maca mirë Po du të me të lasë, po kam qare Po du të me shku Ky ven a bo S'po di qysh me tha. Na po ikum. Oge. A bre Ogesh? A me vorë shkumën e rrujës? Që shkumën e rrujës? Çfarë shkume të rrujës tamamit? E për shka mu rrunë atje? O Ogesh, atje kanë mu na rrunë terën. Vi, vi. O, Oge. Ha bre oge. O. Fol bre oge. A po mërzitesh bre? Vëllai bre oge, si atë ditë që ju martu. Po, si atë ditë që ju martu, që po ki ftyrë me lidhë martesën atë natë qaq të mirë, me, me bllokimin e vizave që na kanë bo tash. O djali jem, A u met Kosova e bllokune. Po. Edhe unë atëherë jom ka i bllokun. U martova, kurrë bre s'kum guxu. As me shku kërkun, as me dal kërkun, pa e vet grun. E njëjta po na përcjell edhe sot. Po de po. Vëllai blog që për çfarë po tham, Kurrë n'jetë blog s'e kisha besu për a mendoj që mund pas thot dikush, a di veç mund pas thot dikush, Po. që kemi luftu për qit Kosovë. Edhe ka me ardh puna me lshu kit Kosovë me shku, kurrë be s'kisha besu. E mër djali jem, i kanë dhonë erë këtij veni. Po. E kanë bo menjëherë me thonë shajzëm dej n'gu. Po. As une s'e kisha paramendu, se mas lufte, kurrë s'ke me mujt me nejt e m'u knaq. As në shpitol s'po na lojnë m'u knaq bre djali jem, marum. Jo de. Ani. Qyre bre. Allah i zoti bre kam i vra këta. Kam i vra zoti, ë. Me, me lavash kam i vra, ë. Qa janë tu na bo këta neve, qyre tash, der këtë shpi, vit sa kena ly. Qyre sa mirë i ka ra qyshi atje. Tash do të me lona me shku. Ej, o magora, burri nuk kanë. Murat. Murat. Unë për besira, Murat, kush ai Murat? Po gjithmonë të thonë, o djali jem, o djali jem, o djali jem, kërkush s'a tu ta ditë emnin. Po de kryemadh Murat, gjithë të thonë, djali jem, djali jem, djali jem, kërkush s'pe din. E shka po din? Qysh shka po din, doj me ecë, djali jem. Po të po shkojmë, none? Aj non! None aj! Aj non! None aj! Pasha, 20 ok nuk nin, bre që këtje nona, ku me di që E shka po të vynë, bre shka po të vynë? Po që shka po vynë? Po vynë me shku dhe e me ecë. Ku mër me ecë? None! Aj non! None aj! O djali jem, A pe sheh ti mas pari se na mytën këta tonë, ku mos me ik? Shkojnë ju teket të mërkurën, dojnë me bo demarkacionin. 2 milion shqiptar a ytën para televizorit e përcjellë me vëmendje apo nënshkruhet. Një deputetit i dhem dhomi, thot, jo, pe shtym për javën tjetër, dej kur bre ky popull, i izolun, pa viza, dej kur bre në shkreti. Vish, Murat, te që tu e paska pos, Po shkojmë na. Po e vete më. Shuj tash. Murat. Shuj. O Murat. Po me dhjë non? Qa po koni për qafa po bëni bajram, a? A bajram. Qa keni bre? Na po shkojmë non. Ku po shkon bre? Për shavenin. Es mëre ti Murat një përës mëre lësha për malë shavenin. Po mos e më thoni që mi keni marrë kufirat e ma keni bo dhomë bedo se ty Murat Dreshi kryet ta hanë. Sofi, Mure! Mas ashtu këto me vajnë bus, po i Sofi, nuk jetë e di çka të ndodhë këtë vend. Jena lodh, jena lodh. Pa që lodheni po shë një sallon mëre që këmi bo ama? Një mëre, një budallën. Që e o, o, që thaj nonës edhe flaka mi dalë Kosovës, thaj që janë Pse më mani mu mi dalë flaka Kosovës janë zarfiksat mja unë je mu pa la po. Janë zarfiksat pagua për qatë punë ku ka Ej, ata. ej. Ha, Ti nuk je në ngjarje. jalla ma ngjarje ka Barcelona Kejt. pa unë alveshin. Një vjesë më.